jema për dita a gjulli, jeme linde pa dy durt, dhe vinga partë kam qenë prej kë vend lindje sa nejna në katën, po të ashtë e kam orë në Prishtinë, dhe Prishtinës të ashtë jam startuën për Izaj, edhe kështë që jema me këtë ndryshë të temat në aktivitetet në sana. O në si thmijem kam qenë shumë, unë se sfidat janë ndryshme, unë e zhëpë se këmë linë pa durë, më konë doktor Bedri Bakolle, edhe ka pason prendve të mi që mëse ndalani dhe të banë të angazhruat vetë, dhe të punon vetë, dhe të shkëm vetë. Tane unë gjitho aftë se isha me shkru, me licu, me punu, me kom, krejti bëjshat për që tha. Na kena qenë 4 vlozën e 3 motra. Me krejt, nësë që na konë kështot përbasht. Në të vesh me motra, këmë qenë ma shumë. O konë ma harët, po... Jena, të ashtë janë krejt njajtë për që gjithë. Jo, e konë, jo në konë që ashtu, po e konë ndryshë. Mësh, së është pak. Unë kërë kom qenë e vogël, jam angazhu me shumë me familje, shkë isha në përvërë me mblidhë ljevodhë që shplidhën e sen, e lujshu me thmije, sen, ndryshme. Edhe tani kom pas, tu e kom pas kërë në konë të dvjesë, tani e këna pos 3 kohë që shpijen, edhe në tretin katë, ka bërtit pulja, ka bëvonë. Edhe ja ku më bëmë mami, unë e thash shkuva, ku më bëllovë jam 6 vjeç ma përgështë ullën. Edhe kam thonë thash, unë e thash, e boni pulja vënë edhe po hipin të avanë. Mirë për të avoni në altë koti tretë, o konë veç me drasa, pa baskia heqë. Edhe kam shku, unë e kështu, kom maskome, kom gjitë, po tani ka nga dhe vëllovë jam, ka thonë, gjojmë ku ka bë. Kur kam hi atë, edhe më ka hupë, qukë edhe, po në foka vëllovë ka ikë. Edhe kam shkelë në drasë, më ka rrotullu drasë, a jë më ranë tukë me kryë edhe në betana t'i përshë në tavën në. Po, ka dhëmë zëtë i mirë, jëmë kështu s'kom posë lëndime, kur gjëllë një një mujtë ditë kom nejë në spitalë edhe të sheku jam apetë. Kom posë andrat ndryshme, dhe thësha, të kësha boqëtë, po përsi erdha këtu në Prishtinë, tane u aktivizua me shoqatat ndryshme. Kam kry kursin në rëbatë qëpsis, kursin e kompjutera, se mi motivu dhe tjertë, edhe pse jena dhe na e kena drejtët e parabarta me punua, me vidisu e vetë vetër, jo me pritë ndime në dikujna. Jena kom me shfoqet e atrali, jena morë ma herët, boba i Eliza Hoxhës, Shëfqet Hoxha ka edhe kë avnija, këna posë shfoqet e atrali, fështym gjithë boshku, ta duam jetën, edhe kudrej drogës, alkoholit edhe dohonit. Pe aty tani kena krya ato, kena komponuar në shtime me kompjutera personat, me aftësit të këvizume, shpinë e thmive që është atje, e ka vëkon këta mjek të botës. Tani apetim këtyje me shoqe teatrale, me aktivitet edhe kur mos qëmë nalhesh, bëj piktura, bëj qarë punë e thujnë, ki që së në bënë, po une kur t'ja nisi, ja e kryja së mënë una, ja dalë. Tani këna pasë përpi shfoqës teatrale, në me avnihotin, këna morë pjesë edhe në aktivitetet ndryshme, në shëqotat ndryshme. Ta është janë artë policën, këna shfoqët teatrale, edhe kur kam shkua tje ka thonë ju që ti së mënë është më ardhë. Po vjedhone, pëse s'po mërë një mu, ka thonë t'i s'ki për qëtë, se mu s'po mi për qëtë, si vi për qëtë, se mi për qëtë, se nëse qëllë të dire me komë, tha ki me orë me neve, edhe e kumë qëllë, e qëllë a ju që ta qëllë, po dhe ta më shëllë, edhe që kështë foqë e ka dalë shumë e fortë, ta shtjen edhe me Kosovarja këndën, ka morë pjesë në Kastriotët, ta shë kam fillu edhe për banesër, ma kam bërë, ta shë falenderit shumë prej Ferizaj Live. Që ka marrë banesën të ashtive që edhe në përfundin me hinë taja. Kështë që jam e lumtur shumë që kam aktivitetet ndryshme dhe kam përkraje për gjithë kujna. Si në Ferizaj si kam mësë. Gjyshme në Ferizaj e kom gjithë
gjithmonë sikuna frymorrjen e mirë kam gjetur, domethënë se i kam shoqnin tash dhe i kam rrethin shumë të mirë që janë tona. Në rrugtimi jam më konë se ona kur e më kom pas shenë që kom onë Prishtin, ona s'kom pas ditë sen heq, kur gjo. Ama e kom pas vështërsi, shumë e kom pas vështërsi, po jë kom pështet zëtit daltë, edhe kom reagu shumë shpejt, i kom kryje. Ja kom dollë, janë me motivimi persona që me honë që më sonalë, nëse edhe na kena drejtë, edhe na jena ku jena, edhe na ja dollëm. Nuk kena veç më nalë me një venë, po dhe të vazhdojna. Pse mës me vazhdoj dhe na, pse mës me hecë na për para. Po me shama personat që janë normal, mës të me bëbë diskriminimin dhe i personat që jena me të meta. Edhe na mujna me kry punë, edhe na mujna me vazhdoj, me punu në i sen. Me ditë vetën se ku jena. Që unë se kur pësha vetën ka herë, përmë ku jëmë kone, ku jëmë marë. Pe i të zerës, kom hypë shaman shumë shkollë parat fundit, që kom arritë shumë suksese. Ka që ka jo në ja dalë, se këna qina është ashtë e në konë në nëtë, me thonën, e në konë në thonën jo, këna qinë nëtë në gara, në Ferizaj. Edhe më thanë, më se, thasë, o rëzik, thasë, ja, thasë, në gjutë rëzik, thasë, unë e di vetën që shëmë, thasë, edhe pa hisë lo. Edhe këmë zorë venin e porë, me gara. Të në hëtu në nëtë e këmë zorë venin e porë, me shkurta e gjion, që këna po gara me ta. Të shtijem, edhe... Të shtijem, në kanë thirë shfoqe teatrale në Prishtinë, i në të poprova që më posë me Premtën e kina shfoqen me artë policën. Ata është jena kina pregatitjen pisutër me po 3 ditë po nga bjenë. Ata vishë për 3 ditë po nga caktojnë, 3 ditë nga për mujna po përpishmi me dollë në skejnë me arri suksese. Unë me nëgjësi jam si qëna për gjumit, me nëgjësi loj fëtyren, loj i pas të redhëmët, vishna po në gotit, trejtë i dhumat të krejtë, edhe qëna me nëgjësi. E kina një lokale është atë përshë të në tuneli. Edhe e kam mësu se e kam posë qysh, edhe e ka shumë shërbejn. Edhe si të shkajo në veç, e di që ka pi edhe ma bojnë kofën gati, ma qisin të avolin. Edhe shkaj pi kofët, të një anisi shamë me naj aktivitet, me naj shëtit në heci. Të qëtu në më ka argazhu njënin në Ferizaj. Është Ian Jeves, edhe më ka thona, mund është sa rrën shpip marve që të me i tregu qmimet e mallet që so janë. Edhe shkojën është dhe shtunë, jam atë shumë shkumë kumë arritë, edhe e kumë posë, edhe kumë mështru vetë që si mësu, si punuhet edhe rriqat e me ta. Kam kanë të shpetim disko, falim dhe jetë për të gjithë, kam kanë të Zorfi Gërbeqarit, Zome Kartrina, Misinin, të veshtatëshe, por edhe shtu edhe me juve jëmë e knasht në shumë, për që po më mërë njës, po më përkërani edhe po më avërtin nga të vejti. Vështërsia me e modhë është se në të është se cëllën herë po vitu të punu me kom, po të është më ka deformu shmina, se vesh me njërë në kom të punu nëse më ka deformu shmina, edhe të është më ku si të shkoj dikon të më bogati, me shku dikon, ekstra du të me thirë dikon, me më pregadit. Të me thirë shamo të shuqët për gjumit, ose të gjithka dhe me më pregadit, me bogati, me dollë, me shku dikon. Dhe prej 2000 njëtës, kam posë, kam kështu më Kosovë, nuk ka shërem për jashtë vend, për shërem tenë për durë. Edhe kam qenë në Rëdë, Spitali Rëdë në Prishtinë qatë herë. Edhe mi kam bo analizat e në kondë personat zvitrës dhe mjekë. Mi kam bo analizat e krejtë meniksia me ketë. Që ka honë që sot një ofë shamë mundis me shku për anena. Kër kam shku atje, e këshim pas që tjetër kanemë në vend tamë. Në përshërem, unë e kam gjelë, tani kam metë. Edhe
tani kanë këshura nina, po kanë thonë që në Kosovë nuk ka shërim, edhe kanë këshu këtë venë, s'ka pos, tashim ka dalë shqyrpe Allahit, ka dalë shdutim, ka dalë shërimin në Turki, edhe aja dikon ka 250.000 euro, po 300.000 euro bu, po 250.000 euro, 50.000 euro mi kanë hik ata, që kanë thonë që është, po dujna me të hik na, 250.000 euro po kushtën operacioni, pe 2021-ës jam tu prit hale dhe nuk ka përgjigje kurrë për kërkuina. Dhe të është Ministria Shëndetësisë më ka thirrë dhe ka thonë nëjtë dhe vendimin, ato e këshej pas kanë bëhë 11.500 euro që i kanë në nënshkru. Qka me bëhë me 11.500 euro? Ata përthojnë që fund në vitis të ashtë me konë përbu porat me ecë për jashtë vendit është mirë. One, para 5 vjeti kom pos 375 euro për përcjelës, të ashtë 100 euro, 100-150 më kanë qitë. Ma kanë anullue, pse, së di edhe. Ata përthojnë që unë po që ditë nga pse më ma hikë përcjelësin mu. Që së punoj sen, asë kur gjo, pse më, unë së përdi asë vetë se që ka boj me ta mo. Që është mu morë me ta. Po, Kërtërina, i falimderis të shumë për gjithë kanë, për shushtëninë e mi edhe për krojen. Se kam po që, masi ma kanë hikë për cilësin, edhe kanë thonë që e vërdit mësu brengës të i kur gjësë, edhe pse ta kanë hikë për cilësin, na nuk jina si ata. Na të dollëm, të vinat një mëjna për çka të jenë, dollëm zëtë. Po pse me bo që ata onëse? Kurse kanë mujtë shemëll, mujtë me bo, pëse me ma hikë penzioni mu 375, që ka posë me mëroni 150, që të ashtë. Qaj është, se nësë kam probleme kur gjë hejtë shumë për jetë, se kurse është një akur të athijere, unë vjenë gjithkosh, është edhe janë edhe marketet, që për pora ku morë në Shoqata Bericheti, më kanë dhonë harqë, më kanë dhonë edhe shkurta gjiju. Unë tani masi që kom dalë televizor, me Zame Katrina edhe Gurbeqor, Zorfi Gurbeqorit, ka ardhë dhe kjo iniciativa humanitare, më ka një mu me pakita, me borna, me loqë ka kam posë nevuj. Edhe kam konë edhe në kojshia shu, të shpetim disko. Unë jam, gjithë ka jem falimderus për të gjithë. Jam konë edhe të jetima të balkoni, vish njëherë më kanë dhonë, harqë më së më kanë njëmë në kur qa. Edhe të ashtë është një market në Ferizaj, është Eliabi, e drejturi marketi më ka unë hajde dhe një gjashtë dhe tërë, më s'ki problem se merë harqë qka du, qka të ki nevojë në tjepë pa pare. Shkoj marë harqë dhe këthej në shpim një mëjnë ata i qësë në alë të kejtë. Të pa mundur e këmë shumëll, se une qosna, në gjithë punë qosna, pëtën. Por shumëll nëse muj me du me kry qatë punë, ora nuk muj. Ekstra shamë do të nëse kam nevoj për shamë mu vejsh, unë se i të rësë në vejsh, ose mi përtheku të ishat, ose diqka të bërë, dikush me mimu ekstra, dhe flakë mi minrejsh, ose diqka. Për punë, ja bërë me telefona për qka të kinë, nuk e kam shtirë. Kam qenë Shqipni me dita shkupi të konë me 15 të tërë dhe i kum haftësu personat të verber. I kum asistue dhe ka ndalë ka thonë Allah të qufë se ti pja dalë që për gjithë shka. Edhe këtu në qka të asë unë i nuk i kam obligin, nuk i kam problem për gjithë shra më të ashtë për qëtë ashtë. Vetëm është mundësia që du në mnimu për së të veshje ose për diqka, për pun tjera nuk e kam pëgojle, për kompitera, për shmon me marë, me këshyrë në sektur ose me për cilë diqka, nuk e kam atë problem kur gjo shamu, ose me ollë hejsh në i restaurant o diqka, hiqë kur problemi s'kam heqë. Kena posë në për Ramazan, kena posë në Ferizaj u kanë qilë një që edhe i ke iftara të rqelitë, edhe i më konë bashkëpunim me pullënëtorë, këna punu me agonqët e potukun, por shumë mirë këna kaluë.
me ta që se kam besu as vetë ka thonë halal dhe që gati 300, përmishë 300 vetin ka unë gjithë natë që i kina pos që i kina odhë heqë dhe që i kina punu me ta në të stop që i kina allonë bukësh për ndosha mund edhe në shatër edhe jashtë shatërit që i kina që i na kom bashkune me ta dhe që i na kënon knasht nuk pritoj me bo për krejt s'ka mas një pun që s'thëm pritoj me bo për ta në t'i boj, sikuna për më përstash me më thonë të shamull, vala, ki me shku me kry, diqka, unë nuk më zoj heq, unë veç shkoj e kry, veç ta me këm kry që t'pun, nëse te, me më thonë, e kom një pun pa kry, diqka unë nuk më zoj, veç ta më kaltrin, vazhdo se u kry që ke pun, pa morë për asysh. Sikuna, apo në spitale, përke i kom ta, të mjekt, doktorat i kom shumë për krajnë, për gjithë shka si për dërtyre, si për komuna, për krejtë. Këtë më kanë... O më për krajnë për gjithë shka, për të natë. Edhe... Nuk përitoj për gjithë shka të jendë, shka veqës... Mësë me eksistu mundësia që së mu i vetë është tjetër. Se për me pritu së përitoj kërë gjithë. Kom përvu ma herët, para pandemisë, kom punuan në Viv, në Ferizaj. E këna pas një restorant e ka pas qëllë një të qëllëi, edhe unë aty këmë punuë, se i këmë një mujë, më konë si menagjere e tina, ose si asistente e tina. E këna dollë, po si e më shilja, e qëra pandemija, e më shilja dhe shkoj për jashtë. Edhe më njerë për njerë ju, këmë këshyrë në e këna pas këtu në Panajire, në Ferizin në Prishtinë, edhe ishë konkurimi për punë. Edhe kur shkoha me mosh aplikacioni, më tha çfarë aftësie e kije. Tha që shfarë aftësie e kije. Shpëse thash, më tha që i kam aftësie të kejtë. Tha duhet, tha ko, tha aftësie të ndryshme, tha që janë. Tha çfarë smuje, tha kije, tha çfarë pengese kije. Tha shti peshe edhe vetë. Edhe i kanë mosh 2-3 aplikacioni, ka thonë thirëm, mos si diçka me punu, po halja që një vjetë diçka gotës së më kalem, më kërë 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 të këshyrëm, po të nësarë. Po, nësë do mos lumë të rjëmë kërse unë e këmë doshë në gjithë aktrimin, edhe aktrimin, humorin, muzikën, krejtë edhe jam shumë e lumë tërë që jam qasë në qëtë sanë edhe e këmë dollë. Vesh me ku përshok, ku përthojnë që përhajtë me bëha këtërëm në që ka me nëzishë për priti, se qështë që jam lidhë. Shumë humore, sana. Kom pas lirë me avni hëtë në Prishtinë dhe apë isha shetë zëtë, se lo pa që të haqe jo, atje ta bëjë qare në në e keshë, të leja i boba e Elisë, shumë që të që profesori, ma bëjë keqë peshtë, ke të thë, ke drishtë, ke dzirë dërën për gjepi. Dhe që a jam mërë fartë në gjirë në dërën për gjepi, për ka i e normal. Kërë dhe këtë ke banina, dhe që amë falë, se pësë më shtetë, se për trajë të suse. A ju largë ke kërë dhe ke atë, ke të shka këke, dhe ke të valaj, dhe ke këke të shëjtan këke. Edhe në pandemi e këm pas në dhjerë dhurin, edhe në këm do në qytet, edhe pa më zatë pëm takuin të policë. Përshëndetje, përshëndetje, ku i e të shku, thash, në qytet. Tha, ku i e konë, thash, shpe, ku i të dorëta në qytet, ku i ki mosken, thash, në shpe. Tha, pëse ke në gjitë, thush. Tha, që me thash, përbaj e gore, thash, në gjepe, kam, tha, në gjitë ma. Aja, tha, në gjitë, thash, nëse ma në gjitë, thash, unë, thash, e moj, nëse s'ma në gjitë, thash, e moj. Adha, tha, qysh, thash, po dhe, kur, aja, tha, edhe pja panaj tjetër, tha, përdo, tha, pa, përshet, tha, që si ko durët. A, jam falë, tha, dhe në kape ka kopë mosken e policisë dhe ma kanë gjitë. Kërë ja këmë bëhash, njerë të ka folë zëtë, është me në gjithë dyrën për qepi me të adhejtë në zhërplokë, sytë që qesë, të ka ikë. Kuku, tha, më falë, përshet. E shdo. E që shasë, shumë është, për... Unë që mund, jam për gjithë konë kam qepë për më marë pjesë. Se gjithë aktivitet është i mirë, gjithë dignitet është i mirë, gjithë pa më prasysh është shumë i mirë për të anatë. Po, jam që 13 vjetë jam e qëroja. E qëta është në 2023-ën mi kanë lonë qesa dhe banesës. Ma kanë bli banesën e keqë, qesa dhe banesën e kanë lonë, po ta është që para një ove thira, fulla me ta. Ta shë janë të pregadit haletu në gjitë laminatën edhe këtë tjera të që të përfundim gotë me hinda. E kam banesëm që me kanë donë ata. Në pas prit në Prishtinë, tipe një shra morkor. Po që t'je verisaju njerës të mirë edhe babanën. Êshtë edhe kjo
kon diaspora me mentor buzullin ka një mua dhe tasha. E shëqotat, i bëja, i që më falë, me falë ndërej kreqë, së më ka njën me jikë për kur gjëheqë. Se këtë më ka ndonë din. Po, për ato, ato e në konë pika por, po pika dytë është edhe për banisë që e ko morë, së tashtë. Sa e normal, ato aktivitet e aktrimi këtu e në konë matë lumëtër, po gëzimi maj madhë dhe maj lumëtër nuk ka posë që atë moment kërë kam hitës për dëmdisë këtë që i ko morë qesat. E më shumë e lumëtër. Në familjarë të si jam të janë eqë. E kom, nuk përdu me janë i në, kom pas një farë në së marvi që si jam kontaktu me ta. Po, para një kohë gjatë që 13 vjetë, e ku posë të konë një Turkë, që më ka në konë për asisë që më nga të me jenë njën së të. Po, ta shka shku në Turkia, edhe që sa ku më ka shku me në rejtë dokumenta për shërem. Dhe ta shkëm të pritë se që ka për bëhë, ca i ka honë që mu isha me bëhë dhe ma zbritjet e pare, ma lirë mi bëhë. Se ajo konë për gjithë shka, për tana të konë në krahë gjatë jemi. Të është jam një, kam, unë kam shu që shumë dhe kam, janë që më rrinë, se nuk e, nuk është edhe pse jam, se si kam dur, të i kuptu. Nuk është balla faquna në to, se ma shumë kam shumë personat që janë shumë normal, që janë shnush pak pa aftësit ku vizume, se që janë kështu me aftësit ku vizume. Si dalloj kur gjohesh, se shumë janë, edhe unë një vetën shumë, edhe ata e thujnë, një vetën si kuna me konë si na. Që ti s'kit me ta kur gjohesh, pëse ti ka folë zëti dur, pe i zëti të kije, nuk e ki pe i neve, pe i kërkujna. Edhe jënë pajtu me gjithë. Shvita t'i ndryshme, po unë e ja dalë, shumë. Kom, nuk e kur hale një person që 43 vjetë i bona, shtashti, hale një person nuk e kom po që më ka këshirë diçka keqë, ose me nëj farë qëllimit keqë, ose nëj farë që më ka unë vëlla, është që është pa durë, ose diçka, kur atë fjollë si ka përbenë, kur se kom një, kur kanë heqë takë. Gjithë, normal në këshirën, krejtë, si aktorë, si këngëtarë, si shëshni, pa më para syshë në kur parë problemi s'kam, për kërkanë heqë. Këtë janë njëjtë për mu. Momenti kërë në konë shumë keqë, se kërë në konë me qiro shamull, nuk më isha mi gjithë parët, qatë moment që më edhe në të isha ose nëjë ditë, në do kemë shamull me shty nëjë ditë ose dy ditë për para, po përta nëse ma sanina. Po kërë marrë ke, më kërëse qëndirë, 11 natës, s'kish ma keqë. Dhe në qatë moment, kërë i nërë më ka pësit 11 natës që në qiti pare të qiros, thash po... Më pëtha se ka pas kërë ka qenë në e zërfi kërë mërgjëptarit, e ka pas të këllon një unë që ta hjekë për një vjetë, vanesën. Por faqëkësisht e i ra një farë smuja atina dhe shkojnë Turki, tani në ku më kanajt atje. Edhe nuk isha se qysh ata të së konë një autorizum kërë kësh me mi për pare për qiro. Edhe poshë që ma u zatetas, më isha. U veqë të dresha, në supë e ka këshamë, në veqë të dresha, u të të shatë, isha këtar kërë veku për më qëtë për banesis. E pa ta shku kretorit, në thashe o kretor, thashe është të thashe kam punën, bre, thashe të flutë në një mamë. Tha, a i thashe, dja bojmë, tha, diqysh. Alla ta të veqë i këshin pas marë banesin, po së më kanë në tregu mu e, se kanë tash më apu për fasi. Edhe që ati që më konë të kretori, tha, fërti, tha, ty, tha, kena me, këmë mundu, tha, gjithë që ishta me agonin, tha, dhe kena me ta botë mëjshme. Po, nejstre, ta një më thirë, shpetim desko. Që atë nëndë më thirë, tha, nejstre, tha, jeni misjan, tha, hajde, thash, mësëm thuj, thash, atëm, pjapaj, thash, mësëm thuj, thash, hajde, thash, se, unë, thash, jam dzarë, thash, me qiroja, thash, ty, të u balavachue, thash, që të thash, me agonin, së po takona, knina, nina, tha, le, tha, unë, tha, agonin, tha, kam marrë me të pru, tha, dhe kryje, tha, misionin, tha, se po kom qepë me përpundu, tha, në programin e fundi, tha, me ty, të vitit. Edhe, s'kom ditë hesh, kër e ardhë agonin, u morën, prunin, fushë, këto, të ke, bilëm zaja batë, këtë ke, ajte dhe ke apo dë bëk, apo dë kofë, ja, bishë, opa, dhe, ove, a kisi, ti ki me a unë rrejen, dhe, shëse, dhe, thesha, vishë, më zaja batë mua, s'po më jabë që rohën maruva. Edhe kur ka hi një misjan aty, më përfondem gati, kur thë, kur shtë atë për vjen agoni,
E tha, tha s'pja jap, tha qiron, tha, ato banesën, tha, banesën, tha, nuk i jap, tha, se s'po mujna, tha, s'po kom mundësi, tha, veç, të të nërshkru, tha, që to. Aja kishë pas ti qilë, se në banesës në to, në nëzarë. Ata, tha, nërshkru, e tha, qis, që to, tha, se ki me morë, tha, banesën, ato qiron, me adhon. Kure kom qilë qilë, se në kom pas, oj, diat, edhe goti kom pra, dhe që ka goti kom pos, qatë përsh, qatë shlum pe gëzimi që kom pos, ka pos me mërot, qatë përsh të mërot fekt në vend. Që mi ka unë qistë të banisë. Në i falim dhe edhe herë me Trizonin që më ka bojt mojsh me ka pagu me donatur tjere dhe më ka dollë zëtë për banisë. Shumë më kone lumë të rëdhë shumë kur si harëj, shumë dhe zëmë të shtiran. Që ata që nani mujnë, që ata që bojnë mirë, që ata që menojnë për mirë, shumë dhe zëmë të kur nuk ja u këthe me të keqë. I runë edhe i këthen ju një manë, për para. Na kena qenë për para se në shëqotat në ndryshme kom punu, edhe kom posë punu në 4 vite me një shëqotë në Lipjan. Edhe qëtë shkesh që u kanë sildë kërëto shifë i drejturi i shëqotës, që asë vetë se para mendoj. Po nuk reaguva kur gjë, se unë punojshë me to sanë, vesh ma bëjke, ma dhja ka kri punë, ti të s'ke kri kur që. Edhe më tha, vesh më nështë ta mësë me orë më akor. Edhe u largua, më thështë, ma mirë është më largu shamë, për pe probleme, se më hasën probleme. Udhen, se diskriminime bëjshin ndryshme, po se kom posë gojra, to ju më zështë të herë, ju më largu prej këtu, pej shanë që kom posë. Edhe tani kom pas qenë në shoqatë e Antiferi, një vjetë kom konë atë. Por, kur ka thirë artë policin në bashkëpunim me neve, ka thirë artë policin në Prishtinë në konë shoqatë. Edhe artë policin ma boni tha, qëfar e kina tha për talent, me shprej talentin, qëfar talent i kite edhe i tregova, tha shtirë uzan pe, bëj piktura sa në vene. Tha, ku mund si, tha mi morë, tha që të... A dit që me shtirë uzan pe. A do në shkuo, e veta drejtoreshen, tha koordinatori, tha mirët ma të punë. E thira koordinatori mi dhana, tha qërë duhet, tha shumë në ti këthej, tha shtë problem. Edhe s'kena posë këmi mojtë aktivitetet, se s'ka posë hapsirë, kena mojtë në shëqotën hendikës në vetër rikë. Edhe pse më kam po në televizor ata, më kanë largu qëti për qëti më kanë largu më njerë. Koordinatori edhe ejo, drejtorisha. Tha shpse, tha se ti tha punën të në tha ja ki kështë përdur, tha në dikon tjetër. Tha shpa ja u mura me zëla mi dhatë, tha jo tha u kry tha mo dhe s'mun është mort. Edhe s'kam shku mo. Ta në më ka thirë, masi që i më dollë pe ati, në më ka thirë hese quza, për shfo që të atrole. E kum pos pjesën me kënue, në rrasë të vigut kongën edhe kom posë për pikturë, për me morë pjesë, për qatë moment që i kom morën për pikturë, me kom po, ma ka bo gotja i personi, edhe ma ka bo teknika goti për me shpretët pikturën, e kam morë e kanë qitë tjetër kanë, pikturë teme. Edhe unë të aneve që kom dalë, nuk kom ragu kur gjo, se e poshtë dhe kushtë, nuk kom ragu kur gjo dhe jam këthyë edhe veç pikën e muzikës, veç trofën e muzikës e kompostë, nuk e kompostë me piktura tjera. Po, ja lo zëtit. Nuk mirë në më me kërkan është. Po, kom heshtu me loqë se me shqiptarë së mba mirë. Këto, ja kom lonë, e kom hjek, e kom po që së për nalën edhe pëse më, ja u lirëva rrugën, i bojnë që ka dunë, për vetë i kanë. A petë unë e si jëmë nalë, unë e këmë edhe pëse pojnë anina diskriminimi dhe jenë kënina. A mo diskriminimi të talë është të ta, në përshëqota ndryshme është diskriminimi të talë. Se kur kam shkuonën, kur kam morën e banesën, kur e kam morën e banesën që më ka nënë të ferizojt banesën, ja ka bo drejturi e ndikosit të ferizojt ka unë, i kam ledhë një grupë, ka të 20 vetë jenë konë ata grupi që jenë konë, edhe ka unë mësë hanin për pëtala, me shku në media se veç për veti janë të luftu së qenit të bukur që për veti, se afërtita e gjëllë nuk e ka morë banesën, afërtita e gjëllë i ka rajtë, se nuk e ka morë banesën veç për dene për reklama për banë dhe për ngritë zonin, amë nuk e ka morë banesën aja për
s'ka fitu kur gjësot të fitu për shtesene. Po une, ja që i selamin atyna, edhe i thamë, une fituva me njërës, po ata tjetë që kanë fitue. So, une fituva, une s'nolë në kur. Me ngritë zonin do të me shkue. Na me ngritë zonin, se cilë person me afsit ku vizume me ngritë zonin, e jo me ullë kryet pusht, mos me në bukur gjo. Po une e pishtë oshtit, une e kumbo bej, pishtë ati momente që ka thonë qaj qështo, une vesh sa manat ka me shkue. Ka me hecë për para. Dhe detja dalë, tani ata dhe të këshyrin. Po ka mira herë, po jam ma... A petë e ku jëmë shokatë edhe jëmë këthyje, sa më në për markete, këmë shku në ona kohë, edhe në muj me dalë, me hi me punu me juve, ka thonë juve se s'kena nevoj njëra. Këmë shku e në për... në për komuna, komuna Ferizoj të përkroje shumë. Komuna Prishtines, onë e më kohë një kohë gjatë, më jetu këto në Prishtin, po veç ma dhe ke, o kryës, atë që po, e kryna. Një vjetë gati ka shku e asë një përgjizje s'ma kanë këthyt që shduhet. Vesa kanë mujnë më mjek për i dere dhe s'm kanë përkro kur gjëjq. Ministria Shëndetësis, ma pe ke po dhe ke kryet, ma këthejshin pozitiv, qyshbe. Pse ma këthe, po, s'kina. Odhe, unë përkrojnë e këmë gjithë ashtë i mo veç të përshëqotat të këtujt, shumë për shfoqe teatrale i ju që i në shumë artë policën e këta tje që janë. Edhe i është organizatë ato e qëtë të Prishtines dhe kjo Kosovarja ka ndonë në Ferizaj, i përshëndes shumë ata, se më kanë përkro shumë, i falim dërej, edhe kastriatët, se non stop në jam që jë mirë në me ta. Ta që këmë qitë edhe një liber e këmë botu, është historia i me diniteti im. Se kërë këna posë me 30 orë marën për në takim me shëqotës, ju më vënum, pëse ju më vënum se ka orë dhe avtëbusi, ja këmë qitë dërë në s'ma kanarë. Që mund, s'ku mujtë me a qitë dërë në dhe ka i ka avtëbusi, ju vënuva. Edhe që ato e këmë bo qatë liber. E këmë botue. Historia ime identiteti jem. Është Shqipi Pajazitit që ka botu. Më ka kështip. Kryesoria u konë, une që jam, i falim dhe rishë shumë, se në konë edhe dy prend janë, që më kanë, dy prend thmive janë, që më kanë afru shumë, që më kanë qasë, më kanë hasën që të sene, edhe u konë halet ka, Halit Ferizi, drejturi e ndikusit Kosovës, këtë Kosovës, u konë përpora, që ka vdejka i zhutin gjene. Ajë, mas pori aju konë, që më ka afruë nga tina, që më ka qosë atë, ta një konë edhe Ibrahim Zuga i Lipjanit, edhe ta është qosë që e matë modë dhe që ta dyjën konë, edhe është edhe kë... Ismail Krasnici është i Grashticës, boba i Blerines. Ata me që më thirë natën ose atë ku me ditë me shumë, ose qa që kam, jam me letë me ta, që më kanë aftësu, më kanë vidisu për gjithë shka. Edhe shëqotat të shumë dhirë, edhe individ, janë edhe gazetarët, janë kur nuk hek dërë për këkujna, shumë falim dhe rejtë, ja di për nërë për të gjithë, si gazetarët të teve shtoqit, si Këshia Shumë, si Shpëtim Desko, si Zome Katrina Misinin, si Zarfi Gurbeqarit, po edhe ashtu dhe sëtë që kom posë të venishin me Katrina Zanelli. Tënë, që tash ku jama? Me qira. Për ujë dhe për rrimë dhe për këtë tjirat, kujdes në one. I paguj vetë. Ja qështu që atyre, me që atyre 150 euro, po du të mi bo. A mo për qiron e kryn ata, desa të hiu në banese, e kryn qaj prenori që më ka ble banesen. I ka thonë, të s'ki që ka mirë, është me atë spot më heq. Bëshpo është edhe agën gjenë po tyku që është me ta që janë non-stop në kontakte.
Dhe ka orda e më ka thonë, ti tri herë masë që i ku morë banisën. Ka thonë, ti banisën e ke morë, po pare ti du. Po tani, i ku më thonë që me mu s'ki pun kur gjo ma, i ku më thira ta personat agonin edhe qëtë personin tjetër. Edhe ata në stëp, i ka thonë, ti s'ki ku zgudzo me shku të dera ma, për gjithë punë. S'ki që ka shku të dera sojna ma, ti e vishtën me na kip, me njëve ki punë. E ta shë ata e kryin, desa të hinta, unë ata e kryin. Nuk kam obligime kur që. Mesazhi jam është që t'i bëj apel të gjithve që dhe të mirën me aktrim dhe me shfoqe teatrale se jena dhe na që mujna mja dalë, të tja dalëm. Se me aktrim, me muzike, me tanat, nuk e kanë thonë edhe kej kanë menu që nasë ja dalim, po na ja dalim. Pse? Se ka dojlejt persona me aftit ku vizume që kanë talenta. Që janë talenta me, po pse mësë me po ata? Po i falim dërej shumë. Edhe bashkëpunimi me Amneut e që këna posë më herët. Kosovoja këndon me muzikë, kastriotët, falenderoj edhe Art Policën, bashkëpunim me shoqotat, ndikot që na kanë aftë, na kanë vendisu të qëta ashtë edhe na kanë ngri nga të vejti, na kanë naftu nga të vejti, se na dhe qëta ashtë jena shumë knoqën, jena shumë krenarë që jena me talë në bashkëpunim. Që po mujna mja dollë edhe na me ta. Ma në fond i përshëndes të gjithë, edhe faleminderit për të gjithë, si kur janë gazetarët se televizionet, që po më përkrajnë, që po më thirin, po më bojnë ftesa gjithë kohë, nuk po më lanë anash. Se si qështëria civile, si krejt, ju faleminderit për gjithë shka që nuk po më lanë anash, po më afrujnë gjithë nga të veti. Si në bëzbej muzike, si me aktrem, si me piktura, me krejt, jam non-stop me ta. E përshëndes edhe shkurta haqijun që më kam morë me Labinat Gashin. Këna posë në Vërmicë, kam posë aktivitetet, më kanë thirë, ekstra kanalë më kanë morë. E këm posë një pjesë të emisionit atje, edhe pse s'kom morë pjesë, s'kom mujtë, se këm posë këtë në Ferizaj, Polifest të konë shfoqja, aja emisioni. Edhe më kanë thirë, këtë tani s'ka mujtë me shkua atje, po më në fund, natën e fundit kam më kanë thirë, se ka qenë sa une e di Turqen, edhe i në kontë të tërqeli atë, mirë po une kam shku vesh më kanë thirë ftesë. Po tani kur kanë donë skena ta që i kanë prezentu programin, tha na tha këtë, tha kena, tha me këtë, tha kena mirë, tha vesh me për Turkin, tha kena probleme, tha pse, ja bunin njoni, tha se nuk po kena, tha nuk po dina me përkëthyje. Ta në e abona, thash, jo, thash, s'kini dosht, thash, se une, thash, e di gjuhë në Turqë. Tha, pse, tha, kur së dena, dhe e abonën, ta një dhe e abona, thash, vete. Edhe e kanë vetë, tha, për di, ka, tha, po, tha, ketë perfekt për di, ka, tha, gjuhë. Edhe, ta shtim kanë thonë që të marëm, ka, ko të kirë në vëjtë, shka, dhe, qëtë moment, ta një, qëtë tonë të këmë posë shfo, emisionin që ka posë, luj teatri, ne i sitë kam shku drejtë në Vërmicë atje, jenë ardhëm kanë marë, kam shku e kom mojtë aktivitetin atje, Labinat, një kofë me Labin që në Labinat Gashi, i falim dërri shumë, bashkëpunim me shkurta të gjithë që më kanë thirë dhe kom mojtë pjesë atje, jam shumë krenare. Për i përshëndes edhe juve, falim dërri gjithë për në shpëtesën që më këni e dhonë, sa dhe mu që herët pak në orë, po asë kena mi bo. Falim dërri të juve për shpëtesën që më njëftu. Edhe mesajë që më sunalni, veç për para me isë, si persona më aftë si këvizume, si këta tjerë që janë. Se ja dollëm edhe na, jena ku jena dhe ja dollëm.